Edhe ju First Channel like i keni. Faleminderit që prap erdh në Farmvillën ta. Mu pat prish pak shlemi e thash të nreqi edhe qëtu vetë sa ju ita, qëtu për em në shtandin. Po s'po rrim, po qohëm po him në i faqet në kuj. Vallaj sot kem punë, për i me kem punë. Kemi po që tash. E tash i kemi edhe desene interesante. Të shuta baraleot. Besoj se ja keni një zonë. Allahi, ajo frajerico. Që tash ja shumë se ajo është si zjarri. Shuhet a shihet kjartë si unë shtu i majt flëkt që tu edhe fustanit si i ka ikë vegza. Bile, Agim Kadrolli i thët shutës Të lutëm, të lumt. Shumë e bukur edhe kilimeli diçka, po nuk e mura vesh, s'dashta me zgat ma shumë. Bravo Agim, qështu do të me kom. Bravo shok për sakrificën. Kësi sakrifice bojnë veç këngëtarët e mdhoja, like e ki. Nga familja Sheqer Begu, me farefis. Në foton tjetër e kem edhe Naim Abazin, që është i prishur me vëllaun e vet Besim Abazin. Por rastësisht e gjon vllavin tjetër në një vend jashtë shteti, i cili ishte në një fushë futbolli edhe quhet Iniesta Abazi. A Fjolla Morina me një faqe të vet, Facebookut, një foto, e ka shumë interesant ku shihet kjartë se është tuj mush sytë lot te frizerka. Po lej lot, po edhe shumë sene tjera kish aty. Njoni tuj ja majt dritën, se as rrymë nuk kish e shkreta. Sot mund i dërgoni në faqes Facebook gjona interesante. Se kem çka me fol për tonë. Kështu, natën e mirë e bofshi, faqen e dini cilën e keni, www.specebook.com.